Selam aleyküm hoç. Eshte haram me adoptu fëmi. Wa aleykum as-salam wa rahmetullah. Kujdesja për një fëmi, kujdesja për një jetim, ka shpërblim të madh. Marja e një fëmije të braktisur dhe për kujdesja për të, ka shpërblim tepër të madh. Por, adoptimi, mohimi I babait të fëmijës, eshte ndaluar. Pra ti e merë një fëmi, e edukon, e rrit, e ushqen, për këtë kish problem të madhë. Por kur mos jam oho babajnë e ti, mos jam oho prindrit e ti, u dëruhum li abaihim, Allahu I lartësuar, thot në Kur'an, të rritin I ata në emër të babalarve të tyre, pra biri I filanit, mos jam oho babajnë e ti. Në islam mund të kujdesesh për një fëmi, mund të arrisësh atë, por jo ti mohosh, babajnë e ti, dhe nëse nuk I njeh, nuk e njeh prindin e ti, atëherë, konsideroja atë si vllai yt në fe. Zoti ju rujt.